Pa humbur kohë vjoj me binjakët. Karriera. Aspektet planetare nuk janë të favorshme për avancimin në karrierë, marrëdhëniet me kolegët apo dhe eprorët, të cilët do të jenë stresuese, gjë e cila ka për të ndikuar në rezultatet tuaja. Ju duhet që të keni një plan rezervë për të kapërcyer vështirësitë, të cilat mund të përfshijnë kërkimin e një pune tjetër. Ndërkohë, qëndroni të fokusuar në detyrat tuaja të përditshme dhe kujdesuni për gjërat e vogla në mënyrë që të shmangni gabimet, të cilat do t'ju shtojnë stresin dhe do t'ju pakësojnë rezultatet. Në gjysmën e dytë të muajit do të merrni një suport për idetë dhe planet tuaja. Shëndeti. Duhet të kaloni më shumë kohë në natyrë për të përtërir energjin tuaj apo dhe për të bërë një aktivitet të shkurtër fizik që të ndiheni më të fuqishëm dhe të shëndetshëm. Ndërsa dashuria, në marrëdhëniet me personin tuaj të dashur mbizotron harmonia. Personi i dashur përpiqet t'ju ndihmojë dhe tregon mirëkuptim në të gjitha nevojat e dëshirat tuaja, që ju mund të shpërbleheni me mirënjohje. Ju funksiononi njësoj mirë si në çift, ashtu edhe në natyrën tuaj të pavarur, duke justifikuar kështu besimin dhe respektin që i tregoni njëri tjetrit. Ju mund të përballoni të gjitha sfidat e tjera së bashku dhe mund të prisni aty brenda familjes me anëtarët më të mëdhenj ose fëmijët. Nëse jeni vetëm, do keni një jetë shumë të pasur shoqërore. Ftesa apo dhe duke u shoqëruar për të patur mundësi që të takoni njerëz tepër interesant apo dhe për të lidhur më thellë me dikën në të cilin keni ndjerë simpati për një kohë të gjatë. Në këtë periudhë mund të filloni një lidhje të re, e cila ka mundësi që të bëhet serioze dhe stabilizuar dhe kështu parashikojnë yjet për ju.